Njësër aktivitetesh kulturore artistike janë planifikuar të mbahen gjatë këti muaj nga Qendra e Artit dhe Kulturës në Korçë. Fundjava do të cilë për publikun premierën e komedis Aflasim për Burat, si një bashkëpunimi teatrit të Korçës me regjizoren Andeta Radi. Zamira Kita na bën të ditur kalendarin artistik të muaj tetor. Aktivitetet që ne kemi planifikuar për vjeshtën janë vërtet të shumta. Ju e dini që ne kemi çelur tashmë sezonin artistik të kësaj vjeshte me Koko Festin, më pas ka vazhduar të jetë në repertor shfaqja Vdis duke qeshur, gjithashtu dhe 5 ditë mbret pra dy komedi shumë të bukura. Por më duhet të theksoj që ne do të vazhdojmë me një kalendar tjetër. Ne do të kemi një tjetër shfaqje të suksesshme që fillon në këtë fundjavë. Do të jetë Aflasim për Burrat. Është një bashkëpunim që Teatri Korçës bën me regjizoren Andeta Radi, ka qenë iniciativa e Rozana Radit për të bërë këtë realizim me dy aktorët të qytetit tonë dhe ne sigurisht do ta mbështesim me infrastrukturën dhe publiku i Korçës mezi po e pret këtë komedi. Gjithashtu ne do të kemi një nga aktivitetet më të rëndësishme që është kolonia e pikturës Ditët e Mios, që do të fillojë në 25 deri në 28 tetor. Do të kemi një koncert rus në datën 29, koncertin e Dorina Laros që do të jetë në datën 30 e më përpara në ditët e tetorit do të kemi edhe koncertin e Vangjush Papadimitrit. Pra, siç e shihni, skena e teatrit gati në të gjitha fundjavat apo ditë të mesit javës do të jetë e zënë me aktivitete. Sipas Kitës, pothuajse çdo fundjavë do të ketë aktivitete artistike në sallën e teatrit të Korçës. Këto aktivitete kanë për qëllim jo vetëm të gjallërojnë jetën kulturore të qytetit, por gjithashtu të tërheqin vëmendjen e vizitorëve të shumtë që zgjedhin një glindjen për të pushuar.